Kandidati i koalicionit bashk fitojnë për bashkinë e Vlorës Hysni Sharra ka vijuar me takimet në teren, ku i shoqëruar nga të rinjt, është njohur nga afër me problematikat që përballen banorët dhe bizneset e rajonit numër 3. Gjatë takimit, qytetarët kanë shprehur mbështetje për Hysni Sharrën në zgjedhjet vendore të 14 majit. Këtë herë ka marrë fund kjo. Shikoj, njerëzit mendojnë se e rregullua po shkatrua gjithçka këtu. Na thuaj ne që jemi këtu. Ju ata që vinë për një ditë. Për një ditë është shumë e bukur. Për të jetuar është shumë vështirë. Numri 1 te fletë votimin. Po, suksese. Keni vendosur ta ndryshojmë apo? Patjetër, nuk diskutohet. Ne ju jemi deri në fusje. Si të kam? Urime edhe suksese. Faleminderit. Mësojmë që faleminderit. Në një moment të caktuar do japë shumë shumë sa duhet këtij qyteti. Kandidati i opozitës Hysni Sharra bëri me dije edhe platformën e tij për drejtimin e bashkisë së Vlorës.